Autobus ka me bollëk, por asnjëri nga ta nuk po bart udhëtar. Në fakt, kjo është hera e dytë që në këtë formë kompanitë e këtyre mjeteve transportuese po I shfaqin pakënaqësitë e tyre në rrugët e Prishtinës. Megjithatë, pak kohë pas kësaj kolone autobusësh, u mor një vendim që greva e tyre të pezullohet. Për shkak të kushteve atmosferike, të cilat realisht po kthehet në dimën I vonshëm në pranverë, duke pas parasysh interesin publik të qytetarëve dhe problemet me pandeminë dhe problemet për nevojën e lëvizjes së qytetarëve në këto kohë të vështira. Kjo sipas kurtishajt nuk do të thotë që ata po heqin dorë nga kërkesat e tyre. Ne do të kemi një kohë në dispozicion, por në asnjë moment jo për ndërprerjen e grevës, vetëm për pezullim përkohësisht. Ky tha se me pezullimin e kësaj greve po japin kohë të mjaftueshme që të zhvillojnë bisedime me qeverinë e ri për të zgjidhur problemin për subvencionimin e këtij sektori.